Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzilës për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Bëje një veshkat 20 vite më të reja, zbuloj kura naturale që pastron veshkat. Të gjithi njojnë funksionet e veshkës dhe sa të rëndësishme janë ato për trupin e njëriut. Veshkat janë dy organe qiftë në formën e kokrave të fastules të vendostura në dy anët të shtyllos kurizore, me njëherë poshtë të zgavrës abdominale. Veshkat po ashtu lua një rol shumë të rëndëstishëm në sekretimin e hormoneve të caktuara dhe regulojmë tensionin e gjaku dhe gjithashtu filtrojnë toksinat të ndryshme që hynë organizëm. Si qdo pjesë tjetër e trupit edhe veshkat ka nevoj për pastrim në mënyrë që të largohen të gjitha toksinat e dëmshme për trupin. Një nga produktet naturale për të pastruar veshkat është majdanozdi. Majdanozdi është një ndërërë zatë më të qmuara përsa i përket vlerave ushqyese që a i përmbanë është i pasur me vitamin A, të gjitha vitaminat e grupit B, si B1, B2, B3, B5, B6 dhe B9, vitamin K, acid folik, potas, kalcium, zinc, hekur dhe magnez. Majdanozdi është i pasur në flavonoide, kundur më kryesorët ne për e përmëndim mirit Kjo e fundi gjithashtu ndikon në mënyrë të drejt për drejt në ullin e sheqerit në gjak, i cili është përgjegjës kryesor për shfaqen e diabetit dhe së mundjeve të zemrës, vetit anti-inflamatore të majdanostit përmjërësojnë shëndetin kardiovaskular dhe pengojnë inflamacioni dhe oksidimin e arterjeve. Lani në ujtë të bolshëm 500 gram majdanost, pastit të ketë kuluar fshjeni me letër gushjine, dhe priteni në madhësit të qfarë doshme. Vendoseni në zjarë 1.5 litra uj dhe lëreni ato që të vloj për disa minuta. Uleni temperaturën e vlimit dhe shtoni pak majdanozdin, lëreni të zjej për 30 minuta. Më pas, hiqeni nga zjarë dhe pris një satë të ftohet. Kulojni me kujdes dhe përbërjen, hidheni në një shishe qelqi që duhet të ri gjithmonë në frigorifer. Pini një goçaj në dit dhe do të filoni të vini re kriprat e tepërta dhe toksinat që të dalin nga trupi me anë të urinës. Majdenozdi është gjithashtu një diuretik shumë i fuqishëm dhe në këtë mënyrë, a i mundet të largohi lëngjet e tepërta nga trupi. Veshkat janë të rëndësishme për nëzirin e toksinave dhe helmeve ushqimore. Jasht organizmit Procesi i pastrimit të organizmit është mjaft kompleks dhe e ka zana filën të gveshkat. Për mirësimi i funksioneve të veshkave gjithashtu luan një rol vendimtar në shëndetin e të gjithë organizmit. Problemi është se falë veseve të këqia, veshkat të vuajnë dhe nuk punojnë si duhet, duke ndikuar negativisht në cilëstin e jetës. Këtu ju do të merni dhe do të mëstoni një kur naturale me qep, e cila forcon veshka dhe indihmojnë ato që të largojnë me shpejtës substancat e dëmshme. Qepa është e pasur me vitamina dhe minerale të cilat mbështesin dhe mbrojnë organizmin në shumë dimensione. Po ashtu të tjera këto vlera prekin drejt për drejt shëndetin e veshkave, për bërstit e qepës kryojnë gjithashtu një mburoj mbrojtës dhe në veshka dhe gjithashtu e mbrojnë atë nga radikalet e lira për bërësit e qepës, po ashtu si për shëmbull alicina, i apina saj një rol pastruese je për veshkat, vitamina dhe mineralet, tek veshkat të ekulibrojnë sasin e lëngjeve në trup dhe të elektroliteve. Qepa përmban vitamina A, B, C dhe E. Ajo është e pasur me minerale si kalqëmi, kaliumi, magnezi, sulfuri, fosfori, jodi dhe bakri. Qepa përmban edhe fiber e cila është e nevojshme për sistemin tretës, si ta përgatisni kurën e qepës, për bërstit të cilë do t'ju duhen janë 2 litra uj, 2 qep me satare, lëngu i 3 limonëve dhe 3 tufa me majdanoz. Ngrojnë i ujnë në një tengjere, Qëroheni për aty qepët dhe prini në copa të vogla. Hidheni ujnë e ngrot në një kavanoz të ma dhe më pas, hidhni edhe qepët. Shtoni aty majdanozin dhe lëngun e limonit. Pas 2 orë shkullojni lëngun. Lëngu duhet konsumuar në dozda të barabarta gjatë ditës. Idealia është që të pihet kjo kur nga një luk gjele 5 dhe në 6 herë gjatë ditës. Efekti diuretik është i fuqishëm, ndaj kjo kur mundet që të përdoret 3 herë në jadhë në varsti të detoksifikimit që kërkon kjo organ. Rekomandohet të gjithashtu që gjatë kurës ju të shmangni i ndyrat e ngopura dhe sheqerin të cilat të rristin toksinat në organizëm ani më shumë perime dhe fruta me përmbajtje të lartë ujë, Rekomandohe gjithashtu konstumimi i bishtajoreve, kërpudhave dhe i peshkut, kurën ju munde që të vazhdoni për red 4 javë. Kujdes, kjo kur munde që të shkaktoj reagimet të pa dëshiruara të kënjërzit të cilët vuajnë nga refluksi, acidik ose irritimi rritimi gastrikë. Ajo nuk rekomandohet për njërzdi të cilët janë të prekur nga tensioni ullët sepse e ullat të edhe më shumë. Njërzdi të cilët vuajnë nga hipoglicemia nuk duhet të përdorin këtë kur sepse ndikon në nivelin e sheqerit. Veshkat janë organet tona të cilat i filtrojnë toksinat jashtë trupit për shkak se toksinat munden që të ndikojnë në tërë trupin tuaj nuk ka dyshim se kujdestin da i veshkave është elbëstor për shëndetin tuaj të përgjithshëm, pa një djetë të balancuar, konsumimi të vazhduëshëm të ti dhe pastrimi të trupit, toksinat munden që të mbesi në trup dhe të dëmtojnë veshkat mëlqin dhe organet për ret. Kështu e disa pje të cilat ndihmojnë në pastrimin e veshkave nga toksinat dhe ato janë. Lëngu i boronicës së kuqe Boronica e kuqe Cilësohet si një mbështetës të traktit urinar Ullumtime të shumë të tregojnë se ato boronica munden që të ndihmojnë në luftimin e infekcioneve në traktin urinar duke eliminuar bakteret Ato gjithashtu pastrojnë veshkat nga oksalati kalciumit Njërin nga kontribuesit kryesor në kryimin e gurëve në veshka. Kur blini lëng të tilë gjithmonë, zgjidhni ato që janë më organike ose bëjini vetë lëngun. Lëngu i pangjarit Pangjarit dhe lëngu i ti është një pije mjaft efikase. Ka antioksidant të cilët përmjërsojnë kualitetin e urinës dhe aciditetin. Kjo munde që t'ju ndihmoj ju në pastrimin e fosfori dhe kalqëmit i cili kryojt në veshka. Largimi kalqëmit nga veshka t'jo vetëm që përmjërson funksionin e tyre, por një kost isht ull edhe gjasat për zhvillimin e gurëve në veshka. Lëngu i limonit Lëngu i limonit ka të reguar se rrit nivellet e citratit në urin një faktorit cili parendalon formimin e gurëve në veshka. Për një pastrim të shpejt të veshkave me limon, shtrydh një 4 dhe në 5 limon në ujtë të ngrotë dhe pjeni ato. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë, qdo dit kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.